Do të zbatojmë dekretin e presidentit Meta, ka qenë kjo deklarata e kryetares së bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi, në një konferencë të dhënë këtë të shtunë për mediat. Në fjalën e saj, Ademi u shpreh se ajo është e vendosur për të respektuar deri në fund dekretin e presidentit të Republikës, Ilir Meta, pra anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, si dhe se asnjë kërcënim apo shantazh nuk e ndal atë dhe kolegët e saj opozitar në betejën që kanë nisur. Si kryetare e bashkisë së Shkodrës, jam e vendosur të zbatoj deri në fund dekretin e presidentit të Republikës së Shqipërisë për shfuqizimin e datës 30 qershor. Asnjë kërcënim nuk më ndal, as mua dhe as kolegët e mi, kudo në të gjithë Shqipërinë, që të veprojnë në respekt të ligjit dhe të shtetit të së drejtës. Kjo deklaratë e kryetares së bashkisë së Shkodrës vjen në një moment kur opozita ka vendosur pengimin me çdo kush dhe me çdo mjet të zgjedhjeve vendore të 30 qershorit, pas dreketimit të tyre nga ana e presidentit Ilir Meta.